Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Bukur shumë. Jemi tani në një tjetër hapësirë shumë interesante në hapësirën e lajmeve nga bota, edhe un Kolo do ta nis direkt me një super bomb. Sepse që ta marrësh vesh, Kim Kardashian. A mund mos përmendësh fjalën bomb në këtë emision, lutem, se jemi të ndjeshëm. Do ta nis. Kujton bombat e Gazës. Ata që protestojnë me një lajm potent. Kim Kardashian ka hedhur në treg Reçipetat revolucionare me thithkën e integruar. Dhe Kolo, ti je komplet i përjashtuar nga mundësia për t'i bler. Sepse kushtojnë? Ke deklaruar që mund të harxhosh vetëm 50.000 lek. Jo, kam thënë që harxhoj 50.000 lek për gjëra, pra për gjëra koti, kam vetëm 50.000 lek. Pra i lejoj vetes harxhoj 50.000 lek për gjëra pa pasens. Ti nuk thash që un, nëse më duhet ajo reçipeta e saj dhe kam nevojë, mund do ta blej edhe sa. Ke deklaruar që nuk do harxhoj kurrë më shumë se 50.000 lek për asgjë. Nxirri. Dhe ato kushtojnë 60 euro. Dhe ti jo vetëm që si ble dot. Po pse më nuk por... japin dot 20.000 lek borxh tonë radio që të dosoj shifrën? Jo, ti ke thënë me vullnetin tënd të lirë nuk do blije kurrë një gjë më të shtrenjtë se 50.000 lek. Do të gjysmën asaj ti... reçipete. Nuk do rri pa e bler gjysmën. Ti jo vetëm që nuk do ti blesh, por do të them tërhiqesh edhe vetëm nga vetëm se nuk kuptova çfarë ndodh. Domthon kjo thithka integruar, çfarë nuk kupton? Që ti ke lidhur pa thith. Dhe... Jo. Jo. Kjo është mënyra se si Kim Kardashian ka vendosur të ndihmoj kërkimin shkencor dhe jo vetëm, por të ndikoj në ngrohjen globale. Sa po the shumë gjëra që më ishin jo bomba, po domethënë do, po unë ta thashë fillim. Sikur do ditë me grushtë me gjithë, pra vure në një fjalë Kim Kardashian, ngrohen globale dhe shkencën. Po. Dhe hulumtime shkencore. Po. Ti e di se çfarë ndodh me trupin, pra gjint, gjoksin. Po nga ta di unë, Blerina? Po ke parë? Se mos më thonë gjë mua. Nuk e parë ti çfarë ndodh kur bën pak ftoht? Jo ngrohtë, ftoht. E ke vënë re atë lloj ereksioni të vogël, po themi tani po flasim me terma shkencor, siç do donte Kim Kardashian të flisnim, siç do donte të na dëgjonte. Pra nuk, ato nuk që... marr përsipër të flas për gjëra që nuk i njohte aq mirë. Po, atë forcim që i bëhet thithkës së gjirit një femre. Tani, meqense siç e di ti, vitet e fundit, ndoshta dekadat e fundit, kjo historia e ngrohjes globale na ka dalë pak nga duar. Apo na varen gjinë, do thuash ti. Jo. Ajo. Ajo ka menduar shumë mirë që të gjitha fitimet që do të merren nga shitja e reçipetave, pra 60 dollarë. Për të ftohur botën prapë në mënyrë që të shkojnë për studimet shkencore në favor të ngrohjes globale. Blerina ja dole me duke ngritur flamurin e Kim Kardashian, ja dole që të bësh konfuz për veten, për atë që di, për atë që kam qenë, për botën dhe për të ftohtin. Unë di të them që ty të flet goja para mendjes dhe ke deklaruar diçka të cilën tani nuk di se si do ta tërheqësh mbrapa, që të japësh kontributin tënd në të kauz të mbar njerëzimit. Mund të jap, po mendoj që kur të dali kjo marka në treg, unë po mendoj që ka dalë, okay. Është aktualisht online, mund ta porosisësh dhe ta sjellin me, nuk e di, helikopter, me dron. Helikopter, po. A mund ta thyem pak të lajmin pra që të harroj gjithë që sapo u fol. Me lajmin e djali 5 vjeçar nga Shqipëria. Shishi. Quhet Matia, sepse është në Itali, pra prindit e kanë lindur në Itali dhe po prindit janë shqiptar sepse mbiemrin e ka Medi Hoxha. Matia Medi Hoxha. Emri i tij shkruhet me 2 T. Si e shkruajnë italianët. Është leksuesi, është 5 vjeç, dhe biblioteka e lagjes vet, ku diun, po dush ta them se ku është, në provincën e Pratos. Lagja 2. Ku diun. Po. Në Monte Murlo. Ky shkonte çdo ditë në 5 vjeç, po shkonte çdo ditë në bibliotekë dhe lexonte libra. Dhe ka lexuar deri tani është 5 vjeç, ka lexuar 125 libra. Dhe ka marr edhe, ku diun, titullin leksuesi i vitit. Po me sa duket do marr gjitha me radhë. Okej. Okay. Pra për të lexuar do shkosh në Itali, sepse është shumë frymëzues si lajm. Sigurisht. Me të drejtën. Kush do të lexojë, njoh njerëz këto që kur e kanë pamundur të lexojnë këtu brenda. Edhe vendosin të ikin emigrantë të lexojnë andaj. Kam një lajm tjetër, Kolo, mbas një çrregullimi ose le të themi një problemi të shëndetit që ndodh disa njerëzve, fatkeq.
do të thoja, që quhet apnea e gjumit ose apnea gjatë gjumit, pra ajo gjendje në cilën ti papritur ndalon së maruri frym. Dhe jeni gjumë. Ndonë të gjithve në një moment jetës. Dhe mund të jetë fatale. Tani, shkencëtarët pas kanë zbuluar që shkencëtarët, ndoshta dhe njerëzit e zakonshëm, duke kaluar diku në përzyrë, kanë parë dikë përpara ekranit kompjuterit që ka ngelur pa frym. Kam dëgjuar që një shpullë mas qafe zgjidhë çdo problem. Një email është zbuluar kështu, apnea nga ekranët. Që më the, pra mund të të lëmë pa frym ekranët. Po. Kështu që ruani veten. Se në gjumë dinim dhe nuk kishim çfarë të bënim, po me ekran. Kur je zgjuar edhe të mungon frymarrja. Kam një dy studime shumë interesante Blerina për t'i ndarë me ty dhe kur them interesante do thotë që s'e vlen ti dëgjosh. Po. Por mbas masi të dëgjojmë po një telefonat nga Ringo Starr që është një nga këta gjyshërit e Beatlesave. Edhe ju kanë nxjerr këngë 3.